Sëmbel, du të me vikat, du të me vikat për moq, du të me vikat ndihë më në shpejt që mëni, ndihë më shpejt venë më njëherë, ndihë më shpejt venë më njëherë, u a dhenuni, prapë po këthe emrë, u a dhenuni, i dhebe mu gadiben, fa dhenë anlen në këdhira alejhi, fa nada fi dhulumat, en la ilaha illa ent, subhanak, inni kuntu min të zalimin. A, rifin barë këtashkit, në mbrënsit e oqeanit, në ato të arsinat e mëlajat detit edhe në barku në peshkit, ama ka lim dimën e shpejt. E ka kërku në dimën e shpejt, ka thonë subhanak, o zot i lartësuar, në dimë e jote se më stëmzoja dhe se më stëmkapin këtë moment, unë shkova kotë. Allahu Gjelle Gjelalu a përgjigjë më njëherë, në dimë e shpejt më njëherë vetë. A përgjigjë Allahu Gjelle Gjelalu më njëherë. Ka thonë leula entë darakahu ni ametum min Rabbina, lenubi dhe bilarai wa hua mëzmum. Fajtabahu rabbuhu fajalehu min as-salihin. Fa niemeti rahmeti tam e ka rrit jenusin më njëherë në barkën e peshkit, e kemi nëzir, e kemi i kemi thonë ati fa makhluki tonit i cili hash e raj dhe qertë në urdhin ton në brek det më njëherë për një kohë shpejt dostin tam i cili më lip muen momentet më të vështira në brek det të udhësh dhe ndime e shpejt e ti ham kera në hëndek edhe përdo mu bo das apo edhe kera në bazen post mund fun edhe herif dhe me ka e po ripra ripra ju i ka ra 3 miliard e gjimës kanë ra me kerë prej autostratës në kanal kerë i cëp me kashore apo kejt i ka zonë dure kom i ka bo spaps anual për rejate po, më sigurisë së sëndel dikush du të me të nëzir kush në nëzir lipe tu i la ilaha illa anta subhanak o Allah jem o Allah jem ti e të kam dhime në shpejt absolute ti të nëzirëm kej prej krize më një herë bëhë Thalathatun awahum ulgaru ato tre burat të cilët kishin merë në shpel e kanë lip në dimën e shpejt edhe kanë dalë a kanë dalë vetë pa lip në dimën e shpejt jo jo në i tha i ka zonë nota në shpel Allahu Gjelle Gjelalu ka qu zerzele edhe ja ka pështet rasën e gurit në zalë në derë të dive të shpelës të treve s'ka dalë jabë zorë s'ka e sas e thonë që dalim në mërë burat i këtu e thëmë dalim, me siguri ka shka në shpëton. Kush ka dhe një pun që ka bo për Allah? Kush ka dhe një pun që ka bo për Allah? Ne mëndë qasaj punë e taluta, Allah i në vetë, ndoshtë e ka rrugdali, që të rrugdali nuk ka masi fujësit e tonë e mërë në fund. Tha o zot njoni, o Allah, tha e kam pas nonën e babën. Gjdo ditë kër i kam mejlë vend mramje, i kam qu me pi tamën para të se t'i zënë gjumi. Një ditë pi ditëve, kër erdha unë me tamën kishin fletë. Nejta të kom të ative të rinë më njës durë tom lindor kur i dul gjumi sabali u thash urdhënim thanë shka mu ban këto thash jam pi prom se kur erda kishi flet si ta kem bon këta për emnin tanë o Allah i jam qëllë nëj këtë dirë dalim fa ta harra katil kasre ka sakra ka thonë Rasulullah a.s. ka livrit guri i shpellës ative paka mas kanë mund bedat par i diti tha o Allah i jam ta kam pas njës me qatë e kam pas një punëtor të une mas një kohet gate pa të lonë punën i metën disa dërhem për i borgjit ati të une disa dërhem i patën metë për i borgjit ati të une unë shka i bona para dhe ative para dhe ati i rita me para të mija barabar kër i blejshna në 100 len për mua i blejshna 5 para tanë se para të ative qa të bajshin kër i blejshna në 100 lop për mua i blejshna 5 lop para tanë e kështu rita i mali ati kër erë mas disa vetëve me mili parët sa më kanë medë do borsht e ti i thash po që në qatë luginë me zdikodreve e ki borgjën shko mere kur shkoja e pasë e ishmush lugina me kafë stati prej ative 5 dinarve më tha nuk ka marë me talib malin tanë ami dinar të mi i thash dinari jo qaqa rrit dinar të tu qaqa janë rrit mloj ju kam kushtu kujdes shko meri si ta kembo këtë punë për ti jo Allah jem na shpal na qelë këtë dir edhe njarja dit edhe e treta kresore kanë dalë për i shpellës ama e kanë lim dimën e shpejt popull i dashur lini këto fantaziat kalpta njëherë për gjithmon me paskon fe e mirë më ngon anglesë ishin bëgjëme lordi ishba musliman a aj lordi pëndrejsh branë allavi dashur qërët më të bon musliman për baka i vetë musliman aj ka ardhë kanu prej Bulgarijës terin Shqipëri kufi
Ti mos ishe në regull, ti të kalu bran, e aj po e ka pendën e vetë, a shofë rrugën e Allahu Gjellë Gjellë. Largë, hejhate, hejhate, lima tu adun. Largë, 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 shumë largë menës, ashtë ajo shka po mendoj njerëzit. Shumë largë menës. Ato janë njerëzit më të dobët, njerëzit më largë vërtetës, shka i ka po ato ka dhe ditash. Kushan largë vërtetës, vërtetën, shumë zore ka me fut në zemrën e vetë.